Në efektivin e partisë, 30.050 janë shoqe, të cilat përbëjnë 27.8% të antarësisë nga 26.7% që kishin vitin e kaluar. Aktualisht janë 1.678 shoqe më shumë se në vitin 2019. Në qarqet Vlorë, Tiranë, Gjirokastër, Korçë, Lezhë, është plotësuar detyrimi jonë statutor për të pasur mbi 30% shoqe. Niveli arsimor i antarësisë partisë ka ardhur në rritje nga viti në vit. Partia Socialiste aktualisht ka 34.8% të antarësisë me arsim të lartë nga 31% që kishte në fund të vitit 2019. Qarku i Tiranës ka përqindjen më të lartë në 50% të antarësisë, Gjirokastra 36, Durrësi, Vlora, Elbasani me 33, si dhe Fieri me 31%. Me arsim të mesëm, janë 23.6% e antarësisë nga 27 që zinin një vit më parë, tregues që ka ardhur në përmirësim. Në total, sot, pra kemi 78.4% të antarësisë partisë me arsim të lartë dhe të mesëm. Në të gjitha qarqet, por edhe në kuadrat të bashkive, niveli arsimor i antarësisë partisë është zhdukshëm mbi nivelin arsimor të popullsisë aktive në shkallë vendi. Raporti antar partie zgjedhës në vitet e fundit ka përmirësim të vazhdueshëm. Partie zgjedhës në vitet e fundit ka përmirësim të vazhdueshëm dhe për vitin 2020 është 1:31.7. Në lidhje me antarësimet e reja, mbetet detyra aktuale edhe për këtë vit si një nga drejtimet kryesore të veprimtarisë së strukturave të partisë, një detyrë për çdo organizatë socialiste, për secilin antar partie dhe kjo asamble do të dalë me një vendim të veçantë për këtë qëllim. Së dyti, në lidhje me rolin e organizatave socialiste, në kuadër të fushatës së zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit 2021, funksionuan 5.042 organizata, krahasuar me 3 zgjedhjet e mëparshme në parti, 2015, 2017 dhe 2019, numri i tyre është shtuar respektivisht me 30, 40 dhe 7 organizata. Pra rezulton se ka një qëndrueshmëri në ndërtimin e strukturës organizative të njësisë bazë të partisë, e cila ka siguruar funksionim normal organizativ dhe një veprimtari optimale elektorale. E veçanta e kësaj periude ka qenë se organizatat socialiste janë drejtuar nga dy bashkëkryetarë, pra në krye të çdo OS-je kanë qenë një shoqe dhe një shok. Implementimi i kësaj rrisie në drejtimin e organizatës socialiste pati vështirësitë e veta dhe pengesat e fillimit, megjithatë procesi eci dhe deri në kongresin e partisë të 29 shkurtit ishin zgjedhur 2526 shoqe kryetare të OS-ve, gati më shumë se gjysma. Në këtë periudhë u punua mirë në qarqet Elbasan, Berat, Fier dhe Lezhë. Merri vlerësimin e zbatimit të kësaj detyre statutore të vendosur nga kongresi me një bashkëpunim më të afërt me forumin e grua socialiste të bashkive, brenda pak muajve u arrit që me pak përjashtime ose të drejtohen nga të dy bashkëkryetarët. Kjo flet për ndryshime të ndjeshme në përbërjen e drejtimit të OS-ve, për rritjen e peshës së grave dhe të vajzave në drejtimin e strukturës bazë të Partisë Socialiste. Ato sot aktualisht përbëjnë 47% të kryetarëve të OS-ve. Rritje kanë edhe treguesit moshor e arsimor. 38% e bashkëkryetarëve janë të moshës deri 30 vjeç, kurse me arsim të lartë kemi 56% të tyre. Rritje kemi edhe në nivelin politiko-organizativ të drejtuesve të organizatave socialiste. Në shkallë vendi kemi 417 këshilla socialiste, në përbërje të cilave hyjnë edhe këshilla socialiste që ngritëm në qytetet e mëdha që janë të ndarë në rajone. Në çdo bashki ka asamble socialiste të bashkisë dhe të 12 qarqet funksionon këshilli koordinues i partisë. Në përbërje të këtyre organeve janë mbi 9.540 kryetarë të organizatave socialiste, 417 kryetarë të këshillave socialiste, 1136 këshilltarë bashkiak, 1012 delegatë të kongresit, të zgjedhurit në drejtimin e forumeve tona të Freshit dhe të FGS-s, që përbëjnë një forcë të madhe ndikuese në shtytjen përpara të politikave të partisë sonë. Gjatë periudës për të cilën informohet, patëm në disa vështirësi, sidomos të krijuara nga pandemia, që kërkuan veçori të punës së strukturave vendore. U arrit një gërshetim si asnjëherë më parë i kontakteve komunikimeve tradicionale me veprimtarit online, një përvojë e re që do të na vlejë për veprimtarin tonë në të ardhmen. Antarësia e partisë u thirr për të vlerësuar veprimtarinë të zgjedhurve të saj në faqen tonë online, vlerëso deputetin tënd,
vlerëso qeverinë tënde, vlerëso kryetarin e bashkisë. Procesi në tërsinë e vet pati vlerësim maksimal nga antarësia jonë. Edhe në këto zgjedhje, antarësia aktive e partisë së bashku me përkrasit, më me ndikim në komunitete e të aftë në proces elektorale, u ngarkuan me detyrën e patronazhistit, të cilët përbën bazën e piramidës së strukturës elektorale të partisë. Ata përballuan një super ngarkesë elektorale me kontaktet, sqarimet, komunikimet e tyre me të patronazhuarit, e cila që ndër faktorët e rëndësishëm të fitores sonë. Për gjendjen e veçantë që u krijua, veprimtaria e tyre pati përkrahjen dhe mori vlerësimin maksimal nga kryetari i partisë, duke hedhur poshtë zhvlerësuar etiketimet e pamerituara që u bën nga kundështarët tan politik. Antarëve të partisë, por dhe përkrahësve tan, ju drejtua publikisht kërkesa për të aplikuar në faqen ton me njerësi deputetin që duam, duke treguar për një politik më të hapur nga forca jonë. Një numër jo i vogël besuan dhe aplikuan, si dhe disa prej tyre u përzgjodhën për të dhënë kontribut në skuadrën ngarruese. Krahas tyre, patëm edhe disa personalitete që spikatën për vlera profesionale qytetare, apo në përballimin e vështirësive të vitit të kaluar, që u përzgjodhën gjithashtu për të qenë pjesë e kësaj gare, të cilët patën miratimin dhe përkrahjen e elektoratit të majtë si pjesë e rëndësishme e fitores sonë të 25 prillit. Mbi 100 është numri i këtij grupi, cilët morën pjesë në lista, dhe mbi 30% e tyre sot janë pjesë e grupit të ri parlamentar. Duke i uruar suksese dhe punë të mbarë kësaj asambleje, ju falenderoj gjithë për vëmendjen.